As njerë nuk kanë qinë më të këqia raportet të Shkup Sofje ka vlerësuar Komiteti Ekzekutifi Vëmëro dhe Pëmënes si pas tyre traktati i miqësis me Bulgarin në vend që të siel raporte misore parashet një pëmë që rrit frytat të helmuara Asnjëherë nuk ka pasur kaq pasigurin në raportet me Qioni Bullgari. Kurse e keqja është se vazhdimisht zgjerohet politika shantazhuese bullgare për të mohuar popullin, identitetin dhe gjuhën maqedonase. Fajtor për këtë është qeveria e Kovacevskit, e cila në kundërshtim me kërkesat e qytetarëve të Maqedonas, u pajtua dhe mundësoi që Bullgaria të vendosë kërkesa të reja. Macedonia asje nuk pasur ka pasur gjendje në kaqë të vështirë ekonomike, kurse gjithë e më shumë po thejnë rekorde për inflacionin, ka konkluduar vëmëro dhe pëmëneja, duke drejtuar akuzat se qeveria është e pa të mbroj qytetarët nga shtrejtimet e vazhdueshme. Kjo qeveri është avë vetëm për krim dhe korupcion që dëshmojnë nga raporti fundit i Transparency International. Për këtë shkak shpëtimi vetëm dhe dalja nga kjo situatë, janë zgjedhje të parakoshme parlamentare, që të vijë një qeveri për të nxjerrë vendin nga balta që e kanë futur LSDM-ja dhe bdi Në seancën e Komitetit ekzekutiv të VMRO dhe pëmënes janë miratuar edhe disa vendime kadrovike që kanë të bëjnë me emërimet e kryetarve për Komitetin e Qytetit të Shkupit dhe Tetovës.